S'po më kërcet mua, po dëgjo tani. Se ça tërheq ti? Tërhiqi ato 60 megat atje në Kolonjë dhe pastaj hajde tërhiqi gjëra të tjera. Se ato të mbajnë peng dhe për fat keq nga ushtari i Ramës, numri 2 i shtetit, je shndërruar ushtar i vrasësit të Ravik Gurrës. Ka gjë më të neveritshme se kjo? Nuk i ka ndodhur kurrë këtij parlamenti kjo që po i ndodh tani. Kjo që po i ndodh tani. Tani të flas këtu dhe të përfaqësoj të ashtuquajturën mazhorancë. Personi 009. Të flas këtu në emër të popullit të mazhorancës, që është mazhorancë. Toyota Yaris, koordinatori i trafikut të drogës me Toyota Yaris, të flas këtu në emër të popullit dhe të përfaqësoj pushtetin dhe mazhorancën. Ushtari i Suel Çelës, të flas këtu personi 009 i cili gjendet në të gjitha dosjet që Britania e Madhe disponon për trafikun e drogës. Të flas këtu personi i cili gjendet në dosjet e Brukselit për trafiqe, këtu tregon që ju jeni katandisur, jo më përfaqësues të popullit, por jeni thjesht bandë dhe keni vënë një kryebandit në krye të grupit, sikur jeni edhe kundër shtetit.